Po është folur në Vlorë që do bëhen disa depozita aty për gjithë pallatin. Shumë mirë do bëjnë. Unë u lumturova shumë kur erdhi tubi në Vlorë. Po. Të betohem. Që ishte një ndër momentet, domethënë që të e mbylli vitin e kaluar me një ekstazë timen. Të ri. Ardhja e tubit në Vlorë ishte Do thënë, e di çfarë imagjinoja unë kur ardhjen e tubit, më sakt po të isha unë do ta kisha organizuar diçka interesante, ardhje e tubit si kalimi i Kleopatrës në Egjypt. Me lule. Tubi i madh, edhe ua, gjithë vlonjatët që hidhnin, va va va. Dhe Edi Rama që e priste në fund tubin. Ah, vite tubi. Edhe jo, u mbyll filmi, jo. Jo, është me seri kjo. Erdhi uji. Kjo është me seri. Ka që për Ja, se është serial kjo. Ka që për se thur. Erdhi uji. Kur e mbylla me ha, ti je i pasur edhe ti do thosh këto, po jo, të po njëjtat jemi gjëra si shpirtërisht. market. Po. Me projekte mashallah, te ky Si mos filmi pash. mendoj që ka qenë shumë profesion, ke bërë një punë tejet profesionale, por kam përshtypjen edhe ambienti ka qenë shumë profesional. Gjithçka ka qenë.